Me mua është bashkuar deputeti i Partisë Socialiste, Xhemal Qefalia. Përshëndetje dhe mengjes zoti Qefalia. Kënaqësinë që u rikthyet sërish në studio pas një situate të vështirë me COVID-19. Mirë, ndalemi pak te situata e reformës zgjedhore, pati një pakt mes palëve. Edhe me ndërmjetësimin e ndërkombëtarëve të paktën për 3 ditë me radhë, pam ato takimet të cilat zgjatën nga nëntor, a ka garanci qytetarit shqiptar që vota e tij kësaj radhe do të lexohet qartë edhe drejt? Mendoj që garancia që qytetarëve të lexohet vota ka qenë edhe në zgjedhjet e kaluara, por duke marrë në konsiderat vërejtjet OSB o dirit, majoranca, por të gjithë subjektet politike të cilët kalojnë në garë kishin për detyrë që të rishikonin disa nga vërejtjet dhe sugjerimet që kishin bërë ato. Madje duhet të them që majoranca, Partia Socialiste, e ftoi edhe pse e vetë përjashtuar Partinë Demokratike, e ftoi në një rrezikojme për diskutuar. Por duhet pasur parasysh një gjë që Partia Socialiste nuk ka vajtur si majorancë, ka vajtur si e barabartë në gjithë subjektet politike. Që marrëveshja e arritur në rezidencën amerikane është një marrëveshje që përgjithë vërtetës majoranca, Partia Socialiste ka paraqitur opsionet e saj të cilët nuk është se janë miratuar dhe dakordsuar nga pjesa tjetër, por është një marrëveshje e cila duhet marrë në konsiderat dhe duhet votuar. Ka pasur kërkesa të shumta nga faktorë brenda parlamentit, por edhe nga shoqëria civile për ndryshimin e sistemit zgjedhor. Por duket sikur kishte një lloj dakordësie në ajër mes majorancës edhe opozitës jashtëparlamentare për mos ndryshim sistemi. Duket sikur është amplifikuar pak nga mediat, sikur Partia Socialiste nuk është dakord për të ndryshuar sistemin. Hapur qartë nuk keni shprehur për ndryshimin e sistemit. Pikërisht, juve që keni arritur të deportonin tek pjesa që e padukshme dhe e pa thënë është aftësia e medias për të deportuar dhe në ato gjërat të cilët nuk shprehen, sepse gjërat kur thuhen... Po do ishte shprehur qartë, do thoshim që kishte vullnet. Fakti që nuk jeni shprehur, do duhet jemi të qartë, sepse vërejtjet OSB o dirit nuk është se kanë konsistuar në ndryshimin e sistemit. Kjo ka qenë një nismë e marrë nga një grup deputetësh të cilët tashmë përbën grupin demokrat. Por në asnjë rast Partia Socialiste nuk është shprehur kundër listave të hapura, për të cilët pse jo do ishte një gjë shumë pozitive. Por duhet kemi një gjë parasysh. Pati propozim konkret për një sistem danes nga ndërkombëtarët. Jo, nuk ishte propozim, ishte më tepër një sugjerim, nëse mund konsiderohet e tillë. Sugjerim, propozim. Por qytetarët duhet kuptojnë një gjë të thjeshtë, që gjitha kjo bëhet për të ulur rolin e kryetarit të partisë, për të mos qenë ai vendimarrës në përcaktimin e listave. Duhet kemi në konsiderat që edhe listat e hapura përsëri nga kryetari i partisë dhe nga kryesia e Partisë Socialiste. Ka një gamë, domethënë ka më tepër një përpjekje brenda llojit dhe natyrisht unë do isha pse jo, një gjë e tillë do ishte shumë pozitive. Por nuk është se do sillte atë çmitifikimin e përgjithshëm që konsiderohet nga opinioni shoqëror që kryetari i partisë nuk e ka më këtë kompetencë. Nëse kryetari i partisë nuk do dëshironte që dikush të ishte në listë, nuk do arrestonte fare në listat e hapura. Gjithsesi, sistemi ka shumë, ka të ndryshme, ka përvoja të ndryshme, është sistemi majoritar, për shembull, nëse do merren në konsiderat mendimi im, personal do ishte sistemi majoritar, kur secili të baraspashohej direkt në popull. Kështu që ka një gamë sistemesh të cilët duhet merren në konsiderat, por duhet një farë dakordësie, sepse ka një keq kuptim, domethënë që po krijohet edhe në një opinion shumë më gjerë për te gazetarëve dhe opinionistëve të cilët japin mendimet e tyre. Duket sikur këtë gjë ka ndorë tani tashme partia e vetë për Partia Socialiste. Edhe për ta miratuar draftin që u miratua së bashku, edhe me partitë të cilët janë jashtë parlamentit, kërkohet kontributit gjithve, nuk është kontribut vetëm i Partisë Socialiste. Jo, gjatë gjithë kohës kemi thënë dy forcat kryesore, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike, se nuk është parë vullnet as nga Partia Demokratike për çështjen e ndryshimit. Partia Demokratike duhet jetë shumë e vlerësuar që edhe pse e vetë përjashtuar, u ftua të ulet në një rrezikojme dhe kjo ka sjellë irritimin e grupit demokrat, të ashtë të quajtur grupit demokrat deputetëve të cilët ndodhen në parlament, të cilët janë anashkaluar, sepse nuk mund të miratoj ato propozime duke qenë jashtë ndeshjes, jashtë fushës, të miratojnë këto që janë lojtarë, dhe lojtarë janë këto që janë në parlament, dhe duhet patjetër Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim ka njerëzit e vetë në parlament, të cilët i ka
për momentin i ka shmangur, por unë jam i bindur se jam pjesë e parlamentit dhe di që një pjesë e tyre ka connection, ka kontakte me to. Dhe duhet që Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, me qenë se vetë nuk është e pranishme në parlament, të ndërhyjë me këto deputet, të cilët të bëhen bazë dhe të kalojmë së bashku këtë reformë. Pastaj të diskutojmë për sistemin, është gjë e cila duhet bërë publike. E kuptoj, mirë, nga ana tjetër ka pasur diskutime për shkakjet e të zgjedhjeve të rritjes qershorit, të cilat kanë hasur në diskutime të shumta që mund të mbahen zgjedhje të përgjithshme edhe zgjedhje të parakoshme vendore në të njëjtën datë. Është një opsion që shqyrtohet nga majoranca apo i keni hedhur poshtë komplet? Nuk mendoj se është një gjë, një opsion i tillë, bile po ta shikosh edhe në një vështrim tjetër. Kjo nuk do ishte shumë e favorshme, sepse do jepte ngjyrë një koloshe të të gjithë sistemit zgjedhor dhe qendror. Pra do kishim aty ku është qendror, do ishim dhe përsëri qendror, apo domethënë, prandaj është bërë pak e shfazuara që bëhet një zgjedhje lokale, pastaj të përgjithshme ose e kundërta, që mos jetë një ngjysh gjithë pushteti, qendror dhe lokal. Dhe nuk ka arsye për të bërë zgjedhjet pushtetit vendor. Zgjedhjet ne sapo i bëm, sapo i ftuam. Duke qenë se janë të gjithë kandidatë majorancës atë të cilët janë, edhe në shumë qytete ka pasur largime të tyre. Nëse do supozojmë të kundërtën që të themi që ne nuk do marrim pjesë fare dhe të marrim vetëm pjesë opozita. Jo, me konsensus ta, pa konsensus. Konsensusi është dekreti me që se ishte një çështje negociata, është një nga çështjet. Qenë se data kishte kaluar, ishte data 30 qershor që u vendos, është një datë e cila i kishte ftuar të gjithë pjesët të ishin në zgjedhje. Ato nuk zgjodhën këtë rrugë, është drejta e tyre. E kuptoj. Mirë. Ndërkohë, si e shikoni qëndrimin e dy deputetëve, kryetarit të Partisë së Ballit Kombëtar Demokrat Artur Roshi edhe deputeti tjetër Besnik Troplinit, të cilët janë tërhequr nga 29 firmat apo deputetët le të themi. Mirë, si duket ka ndikuar zoti Basha dhe zoja Monika. Shpresoj që të ndikojë dhe për pjesën. Çu e shikoni? Sepse reagimet e të ditën e sotme në gazeta kanë ndikuar kreu i majorancës. Ato pozicioni i deputetëve të cilët janë jashtë mbështetjeve të partive kryesore është një pozicion shumë komod. To nuk majnë përgjegjësi edhe për çka ka kaluar në qeverisje, nuk majnë përgjegjësi edhe për partinë që ka aspirata për të qenë përsëri në zgjedhje, flas për PD-n dhe LSI-n. Kështu që mendimi i tyre është mendimi, pse jo, është një mendim i cili duhet respektuar dhe pse jo që të shikohet edhe për pjesën tjetër të deputetëve të cilët ta miratojnë atë reformë që u arrit në ambasadën amerikane. Mirë, zoti Qefalia, gjatë periudhës izolimit, le të themi pati një qetësi të madhe, por me njëherë pas rikthimit në aktivitetin normal, pati edhe një diskutim. Ngjarje të shumta kanë ndodhur në vendin tonë, edhe ngjarje kriminale siç ishte ajo javës e kaluar në komunën e Parisit dhe kanë vendosur edhe një herë një pikpyetje për sa i përket rolit të policisë. Diskutime të shumta, kreu i policisë është vendosur në fokus edhe gjatë ditëve të fundit. Si shikoni rolin e policisë gjatë kësaj periudhe? Në fakt, ngjarjet kanë ardhur fill pas heqjes së gjendjes së pandemisë, gjendjes së jashtëzakonshme. Kuptohet që element kriminal do ketë dhe do ketë ngjarjet e jashtëzakonshme, e rëndësishme është që të punohet për zbulueshmërinë e tyre. Dhe unë mendoj që policia ka mbajtur një peshë kryesore edhe gjatë periudhës së pandemisë dhe vazhdon përsëri të jetë në krye të detyrës. Nuk është kaq e lehtë që të zbulohen krimet menjëherë, mirë është që të ketë masa paraprake që të mos ndodhin ngjarje. Por ngjarje në çdo vend edhe në Shqipëri patjetër që do ndodhin. Dhe në këtë kontekst them që punonjësit e policisë dhe drejtori i policisë, për gjithë organizata e policisë, është në krye të detyrës, po vepron me profesionalizëm për goditjen e elementeve kriminal. Kemi mjaft aksione të suksesshme për kapjen e elementeve kriminal qoftë në Elbasan, por qoftë edhe ngjarjet e ditëve të fundit, tregon që policia është në krye të detyrës. Por ajo që ka kërkohet nga politika është që suporti ndaj këtyre forcave të policisë të jetë i përgjithshëm, të jetë një suport i cili përfshi të gjithë spektrin politik. Mos vihet për shpatlla për muri një punojës policie apo kjo organizata e cila mbar detyra shumë të rëndësishme. Edhe rasti i drejtorit të policisë të hidhen akuza për një gabim të cilën ai pati kurajo njerëzore të kërkojë falje, madje të organizojë dhe një takim
Duhet kishte dalë, pastaj falja. Normalisht që nuk duhet ta ndodhte një veprim I tillë, por ndërkohë që ai e pranoi, nuk është se ka ndonjë gjë që është bërë me tendencë për të denigruar figurën e një nëne. Kështu që mendoj që organizata e policisë dhe punonjësit e policisë duan suport I cili po vjen edhe në reformimin e kuadrit ligjor, të cilët normojnë punën e tyre, por edhe nga spektri politik që policia të jetë policia e shtetit dhe jo policia e partive politike. Po, ka pasur shumë akuza në fakt, se është kthyer. Ka patur akuza sepse tek ne kërkojnë që defektet e tyre politike t'i kërkojnë tek organet të cilët nuk kanë lidhje fare me politikën. Mirë, ndërkohë, në qoftë se ndalemi tek situata e kanabisit në vendin tonë, edhe kjo është një çështje e cila ka hasur në diskutime të shumta, legalizimi I kanabisit për atyre mjekësore. Duket se rikthehet çështja e kanabisit në vendin tonë sa herë jemi para zgjedhjeve. Në fakt, në perceptimin e shumë njerëzve, në kontakte që kanë patur dhe unë është kjo sikur që thoni juve. Dhe realisht ka patur një tendencë të cilën shumë individ kanë filluar të rikthehen përsëri te kanabisi. Unë mendoj që ideja e hedhur për një veprim të tillë, për mendimin tim personal është disi e parakohshme, sepse do të mendohet keq fakti që artikuloni dhe juve që pikërisht para zgjedhjeve nuk është se ka fare indikacion. Pra aq kohë sa nuk ka asnjë vendim, asnjë gjë konkrete, asnjë ligj që ta lejojë. Forcat e policisë, por jo vetëm, edhe pushteti lokal dhe të gjitha organizatat tjera të cilët ndihmojnë drejt për drejt në luftën ndaj kanabisit, janë në krye të detyrës. Ka një organizat, ka një gamë të gjëra organizatash të cilët merren, jo vetëm organizata e policisë, por edhe organet tjera ligjzbatuese të cilët përbëjnë boshtin kryesor të luftës dhe të përpjekjeve të vazhdueshme që bëhet për ta luftuar kanabisin. Kështu që nuk mendoj se ka indikacion në... Ka një situatë shqetësuese në vendin tonë me kanabisin? Faktikisht për hir të vërtetës ndryshe nga viti kaluar ka një rritje dhe një tendencë të njerëzve për ta kultivuar atë. Ndaj edhe lufta jo vetëm e policisë, sepse ndonjëherë I lihet përgjegjësi vetëm policisë, duhen shumë organe të tjera të cilët duhet marrin pjesë për ta luftuar këtë fenomen. Sepse punojësi I policisë nuk mund ndodhet në çdo moment, në çdo skaj të Shqipërisë. Atje ka pushtet lokal, atje ka njerëz, atje ka komunitet, atje ka kryepleq, atje ka njerëz të cilët të gjithë duhet bëhen së bashku për ta luftuar këtë fenomen. Por fakti është që ka një tendencë dhe gjitha tendenca nga informacionet dhe kontaktet që kemi edhe me punonjës policisë janë kryesisht në zona të braktisura, në zona shumë të thella, në zona të cilët është tepër e vështirë për të monitoruar dhe kjo kërkon pse jo edhe një marrjen e masave paraprake për të zbuluar çdo deg apo çdo... Ka pasur të vështirë kjo mazhorancë betejën me kanabisin në vendin tonë? Kjo mazhorancë për mendimin tim ka bërë maksimumin e duhur, pasi nuk duhet rikthehemi edhe një herë në retrospektivë, nga një lazarat I famshëm që kjo mazhorancë është zhdukur, por kjo është një luftë e përhershme, nuk mund të zhduket. Tendencat të tilla ka në çdo vend, jo vetëm në Shqipëri. Por nuk kemi parë në Greqi diskutime kaq të mëdha, qoftë edhe në Kosovë, në Maqedoninë e Veriut. Ka raste që lufta dhe përpjekja bëhet edhe në Maqedoni dhe në Greqi dhe në Itali, të cilët vazhdojnë luftën dhe përpjekjen. Këtu amplifikohet politikisht gjëja dhe ndaj merr dhe kaq. Zoti Qefalia, ndalemi pak tek OFL-ja. Duket sikur ka disa kohë, edhe pse u zbe pak diskutimi për të përse përket çështjes së pandemisë. Kemi rezultate konkrete nga OFL-ja për të thënë që ja vleti një strukturë e tillë, pavarësisht diskutimeve të shumta që pati? Unë mendoj që kjo strukturë e krijuar pati rezultatet e saj, ndoshta jo në pritshmërinë e madhe të njerëzve të cilët pritën se çdo ndodh, por po ta lexonin me kujdes ligjin, atje veprimet ishin veprime ligjore të matura. Pra do të thotë që vërtet policia mund të dërgonte për të justifikuar policinë, por janë organe të tjera spaku dhe gjykatat të cilët vendosin fundfare për vendimarrje të tillë. Kështu që kjo pavarësisht refuzimit të disa rasteve që është bërë nga gjykata ose nga spaku të cilët nuk janë marrë në konsiderat, ka dhënë efektin e saj që element kriminal të mos jenë kaq të paprekshëm dhe kaq... Deri tani, përveç se rasteve që duhet të deklarojnë pasurinë e tyre, nuk kemi parë ndonjë vendim ndaj tyre, sepse ka vendime nga gjykata të cilët ka pasur sekuestrime, mund t'u
Po sjell në vëmendje që gjykata ka vendosur që për disa individ me precedent kriminal u është sekustruar pasuria dhe po vazhdojnë hetimin. I referohen në rasteve në autostradë? Edhe rasteve tjera, dhe të autostradë, por edhe rasteve tjera. Por ka pasur reagime të shumta nga organizata të cilët merren me të drejtat e njerëzit edhe merren me kuadrin ligjor në vendin tonë, që jo vetëm që nuk kemi pyetur për sa i përket vendimeve kaq të rëndësishme, por ka edhe shkelje të theksuara të kushtetutës në iniciativa të tilla. Për shembull, për sa i përket rolit që merr policia. Është e vërtet që ka pasur dhe gjithçka që krijohen në aludime të tilla krijohen për faktin që mungon gjykata kushtetuese. Domethënë kjo është një gjë e cila pra aq kohë sa mungon një gjykatë të tillë pranohen dhe aludime të tilla. Dhe unë mendoj që me krijimin e gjykatës kushtetuese do marrin se ndërkohë vazhdojnë, krijohen ligje, vazhdon funksionimi i tyre, gjykata nuk ka akoma. Nuk është dëshirë vetëm e majorancës. Majoranca ka miratuar ligjet e duhura, por ka vështirësi, po i shikoni vështirësitë që vinë edhe nga presidenca, të cilët kanë vështirësi në emërimin e gjyqtarëve, janë gjëra të cilët nuk bëhen vetëm nga kjo majorancë. Kërkohet një kooperim i përgjithshëm. Po majoranca mund të hartojë ligje të cilat janë në përputhje apo të marrë iniciativa të cilat janë në përputhje me kushtetutën. Ligjet janë miratuar, tashmë flitet për të ofruar individët të cilët do kryejnë detyrën e gjyqtarit dhe nuk i cakton majoranca. Ka ikur ajo kohë kur i caktonte majoranca dhe gjyqtarët dhe prokurorët. Tashmë në këtë spektër të gjerë dhe në këtë reformë që është miratuar, marrin pjesë shumë aktorë të tjerë, të cilët janë të pavarur. Ju e shikoni konfliktin që ka pasur me presidencin, jo më takon mua, jo i takon në parlamentit. Flas për kuadrin ligjor, zoti Qefalia. Komiteti Shqiptar i Helsinkit ankohet, disa herë ne kemi pasur lidhje me ta, dhe ata ankohen sepse nuk të rriten më në komisione kur diskutohen vendime të tilla dhe ata nuk kanë askund të kundërshtojnë për shkak të mungesës së gjykatës kushtetuese. I referojmë këtu edhe gjendjes së fatkeqësisë natyrore, që pavarësisht se ka një nen që nuk lejon më shumë se sa 30 ditë zgjatjen e fatkeqësisë, ne kemi deri në datën 23 qershor. Pra ende jemi në gjendje. Zgjatja e fatkeqësisë tashmë qytetarët e dinë që është bërë një gjë shumë e mirë dhe po e shohin ndryshimin e vendosjes së gjendjes ju besoj para se të vija unë po komunikonit me një mjeke. Po këtë s'mund ta themi që zgjatja e gjendjes fatkeqësisë është një gjë shumë e mirë. Nuk është një gjë, po është një domosdoshmëri. Mund të ishte deri 23 maj dhe s'kishte asnjë ndryshim. Është një domosdoshmëri e cila solli që Shqipëria të ishte ndër vendet e pakta që kishte aq pak njerëz, aq pak viktima. Dhe kjo është një gjë pozitive që duhet ta themi. Është një gjë që duhet ta themi dhe ta pranojmë. Pavarësisht që pati ngarkesat e veta, ngarkesën ekonomike, rënien janë një sër faktor, por mendoj para jetës njeriu të shumë më rëndësishme. Dhe kjo gjë edhe duhet të respektuar. Ne shikojmë që shumë vende në Maqedoninë, jo shumë larg Maqedoninë kishim, nuk e di sa viktima kishim dje, 9 viktima mos gabohet. Pra edhe ka pasur një farë mbyllje dhe unë shpresoj që të mos ketë një farë mbyllje, po të ketë një farë ndërgjegjësimi të qytetarëve që të bëhet. Dhe nuk është e rëndësishme se e mbylli partia, cila është arsyeja që e mbylli kjo majorancë. Ka ndonjë arsye, ka ndonjë përfitim politik, përkundrazi u ngushtësua duke bërë të mundur që të shpërndaj paketa ekonomike. Askush nuk do që të vetëm 2 paketa ekonomike ka shpërndar deri tani. Ndërkohë që çështja e teatrit është konsideruar si një po të ishte që ishte në kushte komode, nuk do shpërndante fare paketa, po do i lënte qytetarët pa marr masa, do i lënte sektorin e mjekësisë pa marr masa, do i lënte gjithçka dhe do krijonte një gjendje kaotike që s'do ta dëshironte askush. Prapë në çështjen ekonomike, prapë sërish përfaqësues të ndryshëm deklarojnë dhe ekspertë të ndryshëm deklarojnë se masat e marra janë të pamjaftueshme. Masat e marra shtrënguese apo masat e marra shpërblyese? Masat e marra shpërblyese në ndim të biznesit. Sepse nevoja e njerëzve është shumë e madhe dhe absolutisht kërkesa për përmirësimin e jetës është më zë normale të ketë kërkesa të tilla. Në mungesën e gjykatës kushtetuese duhet të dëgjohen më shumë grupet e interesit, edhe shoqatat e ndryshme kur miratohen akte ligjore të cilat mos e humbim fokusin kryesor, të marrim masa që të krijohet një orë parë gjykata kushtetuese, i bëj thirrje edhe presidentit të Republikës dhe organeve të tjera të cilët duhet do e mos ta formojnë gjykatën kushtetuese sepse kjo do i zgjidhte dhe do jepte përgjigje shumë më amendësime që ngritet dhe ju sot këtu. Ishte kënaqësi që ishit mëngjes me mua zoti Qefalia, të uroj një ditë sa më mbar. Kjo është gjithçka e përgatitur për emisionin 7:05 dhe për ditën e sotme. Ne do takojmë sërish nesër në po të njëjtën orë. Pas pak do të jeni me Olën dhe me Krenarin në rubrikën Parecet. Mirupafshim.
Tashmë, për mos të humbur asnjë pjesë të emisionit 7/5, mjafton vetëm të regjistroheni në kanalin zyrtar të Vision Plus në YouTube, duke klikuar në butonin këtu poshtë. Faleminderit edhe një herë që na ndiqni.